Gjykata e lartë ka refuzuar rekursin e ish-presidentit Ilir Metaj, i cili kërkonte në shkallën e 3 të gjyqësorit ndryshimin e masës së sigurisë arrest me burg, të vendosur nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Vendimi i trupit gjykues, ku relatore ishte Albana Boksi dhe antar Sokol Binaj dhe Medi Bici, konfirmoi masën e sigurisë, duke e lënë ish-presidentin në mbikëqyrjen e burgut. Meta mbahet në qeliq nga tetori 2024, pasi prokuria e posaçme e akuzon për korrupsion pasiv, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Hetimet e Spakut përfshin 3 linja kryesore: aferën Qes Dias, lobimin e LSI-s në Shtetet e Bashkuara dhe hetimin pasuror të ish-presidentit. Edhe ish-deputetja dhe kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi përballet me akuza të ngjashme duke përfshirë korrupsion pasiv, pastrim parash dhe mosdeklarim të pasurisë. Në këtë çështje të pandehur për pastrim parash janë edhe Fatime Kryemadhi dhe Maçoku, ndërsa Piro Xhixho akuzohet për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë të kryer në bashkëpunim. Vendimi i gjykatës së lartë vjen pas përfundimit të hetimeve nga Spak, me 28 korrik dhe dorëzimin e dosjes për gjykim në fund të gushtit. Ky vendim konfirmon se procesi penal kundër ish-presidentit dhe bashkëpunëtorëve të tij do të vijojë pa ndryshime sa i takon masës së sigurisë, duke nënvizuar seriozitetin e hetimeve të drejtësisë për raste të korrupsionit të nivelit të lartë.